në studio miq të radhi eminacion që i dedikojmë parashikimin të yjeve në fakt, meqense është e hënë do të ndalemi për t'ju bërë një përshkrim të shkurtër pikërisht të situatës për këtë fillim jave, por natyrisht do të ndalemi për të realizuar edhe parashikimin personal për secilën shenjë të horoskopit. Kujtoj që ju kemi shkruar dhe ju kemi njoftuar edhe në faqen tonë në Facebook ora 7 për këtë mundësi që ofrojmë në fakt këtë të hënë, duke dhënë mundësinë që të merrni një parashikim detajuar për pyetjet që mund të keni, mund të shkruani duke dërguar mesazhe pikërisht datë lindje tuaj të sakt, por gjithashtu edhe pyetjet rreth së cilës ju kërkoni informacion. Natyrisht ne do të ndalemi për t'ju dhënë përgjigje, pasi unë të ftuar në studio kam edhe astrologën tonë Mergjini. Mirëmëngjes, javë të mbar, javë të bukur, javë me diell dhe me pak ngarkesa emocionale, sepse e nisim javën me Hënën. Mërkuri do qëndroj gjatë, biri po, më Mërkurin e në manaxhojmë, kemi Hënën e plotë sonte në të gdhirë, e cila është tek Afurja dhe është në gratë të barabarta, ba për ba me Plutonin, kështu që përveç faktit që Hëna është ka një energji femërore që simbolizon energjinë nënës, energjinë e gocës, energjinë e vajzës në përgjithësi, të tokës, të emocioneve, të boshtit emocionale, të mënyrës se si ndërrohem dhe se si duam të për mënyrën se si jepemi emocioneve tona. Në rastin konkret e egzagjerojmë në fakt sepse futet në loj edhe Marsi nga shijetarët, por njëkohësisht edhe Neptuni nga peshqit. Pra ngarkesat emocionale janë paksa të egzagjeruara, e lidhur kjo dhe me Mërkurin në të kundërt në fakt dhe me Venusin në të kundërt, po te Britjapët e bën që mënyra se si shprehmë ato të kërkojë një kujdes të veçantë. Është një hënë e mirë që përveç siç numërova për pjesën e dashurisë, emocionit dhe të dhuruarit të dashurisë, ka të bëjë edhe me pjesën e besimit, ka të bëjë me pjesën e besëtitënive. Pra është një hënë që nxit fantazinë, nxit imagjinatën, nxit në përgjithësi të papdukshme dhe të paprekshmen. Është një hënë në fakt që është shumë e mirë për të filluar për të marrë pak me trupin ton. E stimuluar në fakt edhe nga koha, por edhe nga hyrja që bën Urani, cili kthehet në të drejtë nesër me Saturnin. Pra kemi një univers i cili është në lëvizje sipër, në ngarkesa të mëdha, në energji të mëdha, dhe kjo na jep mundësinë të bëjmë atë çfarë dim të bëjmë më mirë ose mundemi ta bëjmë më mirë. Ajo që mundemi të bëjmë më mirë është të merremi me veten, të merremi me trupin ton, të merremi me shtëpinë ton. Që nga zonjat që na dëgjojnë, që mund të merren me rregullimin apo me ngrohtësinë në ambientet familjare jashtë pjesës emocionale, pra me ambientin ku ndodhen, mund të merren gjithashtu edhe të rregullojnë dhe të përkujdesen pak me shtëpinë e shpirtit të tyre, me trupin e tyre. Një periudhë shumë e mirë në fakt për të bërë pak detox për nga akilet e vitit të ri, është një periudhë shumë e mirë në fakt edhe për metabolizmin, pavarësisht se dimri është në maksimumin e vet, është periudhë e mirë edhe për të zvogëluar apo për të rregulluar pak pjesën e akileve tona. Megjithatë është një periudhë shumë e mirë ku çajrat dhe lidhja me tokën duhet të kenë në kryefjalën e vet. Të gjitha, sipas shijeve të gjithë secilit, po do të ishte mirë që të shmangim çajrat me kafeinë dhe të përdorim çështë të mundur, sa të mundemi çajra jo bio, me fruta, me kanellën, me gingerin, pra çajrat e frutave janë ato që i japin humor të mirë gjithë secilit prej nesh dhe na ndihmojnë dhe për detoksin, por njëkohësisht edhe si për të poshpejtuar pak pjesën e metabolizmit. Kemi të rastinën e ditës, na shkojnë tamam për shtat. Zakonisht çajrat e frutat ne i lidhim me verën, por në fakt çajrat e frutave të thata kanë maksimumin e vet. Kështu që le ta nisim ditën me një çaj me fruta të thata ose me kanellë do të ishte akoma më mirë dhe gjatë vazhdimësisë të pinë disa herë dhe ta mbyllin ditën me një çaj të ngrohtë siç edhe e nisin. Dhe do të shohin që brenda shumë pak ditësh do ta ndjejnë veten shumë më delektësuar. Kështu që kjo është për sa i përket energjisë ose ku duhet të fokusohemi me qëllim që të zbejmë pak tonacione sepse nga ana tjetër kthehet Urani në të drejtë nesër në hyrje dhe në loj përsëri me Saturnin, i cili është tek Ujorët, pra do të fillojë një periudhë paksa e tensionuar dhe me ngarkesat e veta, por që janë për gjëra që zvaren nga ne. Ajo që varet nga ne janë tonacionet në drejtim në familje, tonacionet në njerëzit që na rrethojnë ambientet e punës dhe mënyra se si do të konfortohemi nëse kemi përplasje apo nëse kemi pengesa, sepse Mërkuri në të kundërt i sjell ato vonesat e veta dhe sjell
pak sa një ngërsh në mënyrën se si të kuptohemi dhe të mirë kuptohemi. Konkretisht, dashi e ka shumë të rëndësishme në këtë periudhë të merret me shëndetin. Okay. Kështë që do të ishte mirë për shëndetin tuaj në fokus edhe me shëndetin e familjarëve. Të duhet si për të zbukuruar atë, si për të kujdesur që të mos muret. Ndërsa për sa i përket demave, nuk e di kemi ndonjë të dhënë apo të vazhdojmë me parashikimin. Por do ishte udhës që ne të bënim një parashikim të përgjithshëm për secilin nga shenjat, meqense edhe ti je përgatitur për këtë. Dhe mandej gjithashtu do kemi në dispozicion edhe numrin e telefonit 04225647, do më ndihmoj edhe rigjua për të parashikuar edhe në krah për gjatë kohës që ne do të flasim për të mirëpritur gjithë ata që kërkojnë një parashikim personal. Sigurisht do duhet të japin datëlindjen e plot, orën e lindjes nëse kanë si informacion, nëse jo nuk përbën problem dhe mbi të gjitha duam të dim edhe ne pikërisht pyetjet që ato kanë me qëllim që të marrin përgjigje konkrete nga ana jote Meri. Me kënaqësi. Kështu që për sa i përket përveç përveç sesurisë javës, unë kisha menduar në fakt edhe për se çfarë duke u përshtatur tek natyra e tyre, për çfarë i shkon çfarë do lëshojnë shenjë për nga çajra që përmenda. Okay. Për shembull, shenjë së dashit do t'i shkonte jashtëzakonisht shumë çaj kanellës i gingerit dhe i çfarë kanë shije të fortë, duke qenë që janë temperament i fortë, u pëlqen shumë me zet apo të ngacmojnë, është një periudhë shumë mirë për të filluar çajrat me shije të fortë. Ginger, kanell, karafil, gjëra që janë pak si djegëse në shijen e tyre. Kjo do të ndihmonte shumë për detoksin e tyre. Ndërsa për sa i përket pikës së fortë, pikës që duhet të jenë të kujdesshëm në shëndeti, ndërsa për sa i përket asaj që dele mirë është diskutime për plane afatgjata të profesionit të tyre. Demat janë zakonisht të dashuruar mbas karbohidrateve, janë të dashuruar mbas shijes mbas sheqerit, janë të dashuruar mbas shijes që u pëlqen që të përtypen shpejt ose mundësisht mos përtypen fare dhe mbas festave jam e sigurt që kanë stomakun e fryrë, pra dhe u qëndron në shumë lart stomaku i fryrë dhe shumë gjatë. Jo, e kanë pak sa më lart se të gjithë të tjerët të demat pjesën e fryrjes në krahasim me të tjerat si ajo që do të këshilloja për demat është çaj i biri, çajrat e mollës së thatë, të frutave të thata, po edhe trëndafili i kuq është një çaj shumë i mirë për të shkarkuar dhe për të pastruar stomakun e tyre. Do të ndalemi me temat sepse do të mirëpresim një telefonat në këto momente që kemi një parashikim personal. Alo, mirëmëngjes. Alo. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vini në emisionin Ora 7. Ju quheni? Filareti quhem. Gëzohem. Do më jep një datë lindjen tuaj të saktë dhe të plotë. 15 maj. Po. 1963. 18 apo 15? 5. Po. Dhe çfarë doni të dini konkretisht? Ah, në përgjithësi si do më eci. Në përgjithësi. Më shumë në anën shëndetësore. Më tepër për shëndetin. Unë ju falenderoj për telefonatën dhe ju ftoj që të qëndroni duke na ndjekur me qëllim që të merrni ndaj parashikimin personal nga astrologja jon. Atëherë bëhet fjalë pikërisht për telefonatën e parë këtë mëngjes. Sigurisht kërkon një informacion të përgjithshëm fillimisht, por mandej edhe të specifikuar lidhur me shëndetin. Në fakt është dem dhe ne ishim fikse te demat. Kështu që do të ishte mirë që të fillonte të merrej pak me pjesën e shtimit të lëngjeve dhe shtimit të çajrave në organizmin e saj. Megjithatë, kjo përtej batutës, duke qenë që Uranin e ka larg akoma, kështu që problematika të mëdha apo të panjohura me shëndetin e saj është vështirë që të dalin në këtë periudhë, është e pamundur që të dalin eksaktësisht, ndërkohë që do të duhet të merret pak me, domethënë, normalisht është një personazh që është shpesh është dhënës në familjen e vet dhe ka shumë vite që është në procesin e dhënjes, por do të ishte mirë që të kushtonte pak përveç faktit të japi, do të ishte mirë të japi pak rëndësi pjesës sociale të saj, pra të jetë të komunikoj pak më shumë, të hapet pak më shumë dhe shumë pak kujdes nga viruset e kohës, vetëm ditët e para të shkurtit. Më pas gjërat janë shumë të thjeshta dhe duket sikur situatën do ta ketë siç e do ajo, pavarësisht se ngelet ajo çështje tematike qendrore e vitit, ngelen dy, ekonomia dhe pjesa sociale, pra humori apo të jetë pak më e hapur. Shkëlqyeshëm, do mirëpresim një telefonat tjetër në fakt, ndaj dua ta përshëndes. Alo, mirëmëngjes. Alo? Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vini në emisionin Ora 7. Nga Vlora. Si quheni edhe njëherë, ju lutem zonjë? Drita nga Vlora. Zonja Drita. Do më thoni datëlindjen tuaj të plot, ju lutem? Po, 31 mars 58, apo ju ndjek me vëmendje.
Në përgjithësi e dua. Në përgjithësi, nuk është se keni një pyetje specifike. Jo, jo, në përgjithësi. Ju falenderoj shumë dhe ju ftoj të na ndiqni që të merrni parashikimin nga astrologja jon. Faleminderit. Faleminderit juve, një ditë të mbar. Shkojmë tek Vlora në këto momente me zonjën Drita e cila kërkon një parashikim të përgjithshëm. Çfarë shenje i përket? Dash. Dash. Okej, që kemi e njëjta shenjë zonja Drita, ne e thamë në fakt një parashikim të përgjithshëm që do duhet të tregojmë pak kujdesshëm me shëndetin, sidomos në faktin që jemi edhe me virozat e sinës me gripin në përkëm, por që pak vëmendje dhe kujdes duhet. Në fakt është nga tematika qendrore kujdesi për veten e saj dhe është nga çështjet, megjithatë është një çështje banese, shtëpie, çështje që përket posërisë së saj tema qendrore. Ose shqetësimi i saj qendror me të cilën do të merret në pjesën më të madhe të vitit. Kam bindjen që zgjidhjet e çështjeve që ajo ka për 2022-shin fillojnë në qershor dhe duket sikur në 10 ditën e parë të tetorit kanë marrë formën e qartë dhe formën e pastër. Pra, dy janë gjërat këtu tematika qendrore. E para një çështje shtëpia apo pronësie, apo çati apo thjesht banesa, dhe e dyta çështje të vogla apo qinjef me trupin e vet apo me kujdesin e vet apo dhe me kohën me momentin. Kështu që është një vit që shoqërohet me pak ankth, por jep rezultate të mira drejt asaj që ajo kërkon. Pra, ka pak ngarkesë, por jep zgjidhje dhe jep ato gurët e rëndësishëm të vazhdimësisë së saj. Kjo është e rëndësishme. Do të mirëpresim telefonatën e radhës, po përshëndetje. Përshëndetje. Me kë flas? Një zonjë nga Durrës, si thash. Mirë se vini, do mund të më thoni emrin një lutem? Jo, s'ka gjë, do të vini dhe na thotë, s'ka problem. Okej, në rregull. Po, po. 07 Po. 01-1985, për punën, për shëndetin. Për punën dhe shëndetin? Po, lindur mas orës 12 të natës. Të natës, okej. Të falenderoj shumë dhe të ftoj të na ndjekësh për përgjigjen. Faleminderit. Faleminderit juve, një ditë të mbar. Atëherë, ishte datëlindjes 7 i pari 1900. Është 85-s, është Britjat me ascendent akrep, kështu që kam përshtypjen që Britjapët janë një situatë të mirë, të favorshme, thamë, të premte të favorshme. Britjapët kanë dalë nga një periudhë goxha e ngarkuar, por kanë të paktën një vit që duket sikur po i strukturojnë gjërat e tyre, por vazhdojnë të jetë plutoni aty, kështu që ankthi dhe paqartësia apo ngarkesat e brendshme vazhdojnë të jenë dhe paqartësia në zhvillimet e tyre në të gjitha në të dyja drejtimet, si emocionale edhe profesionale, do të jetë ndjeshme edhe përgjatë hënës plot që ndodh bapër ballë tyre, por zonja është në prag ndryshimesh dhe duhet të bëjë ndryshimet si vjet. Pra, është duhet të planifikoj vetë në fakt, sense nëse nuk i planifikon, do të vinë në drejtim të profesionit të kamllafin apo në mënyrën se si do ta strukturojë, do strukturoj karrierën apo punën e saj. Pra, do të duhet të përgatitesh apo të hartosh një agjendë apo hapat konkrete se çfarë duhet të ndryshosh. Për ndryshime të mëdha, viti të favorizon shumë në fakt dhe duke qenë që planetin e fatit e ke në hyrje shumë pozitive dhe me ascendentën tënde, pra çfarë do lloj risku pozitiv apo risk në shërbim të asaj që çfarë kërkon vetë, duket sikur favorizohet shumë nga pjesa e fatit. Në këtë muaj apo në këtë periudhë, duket sikur janë vendosjet apo puna me veten, me ngarkesat emocionale të saj, ajo që do të karakterizojë janarin, shkurtin deri në mesin e marsit, ku e ka situatën si që dëshiron ajo, pra me merë në kontrol situatën që në mesin e marsit, me pykpytjet apo me vështirësit që ka pasur nisur nga fillimi i nëntorit. Ndërko, më pas, fillojnë hapat konkrete drejtë ndryshimit apo të marit, ato asaj qëfar do të planifikoj, apo qëfar kërkon. Nuk do të vjojmë të mëtej me parashikimin e shenjave, sepse do duhet mirë presim një telefonat të radhë. Salom, jo mëngjes. Mirë mëngjes, ju përshëndes nga emisioni ora 7. Më thoni ju lutem emrin dhe datë lindjen tuaj të plot. Po, 21 qershor. Po, viti lindjes? 2009. Qfar moshe i vje? 2009, jo. 22 vjet, i kalen, për djalin dhe satë, dhe janë në përgjithësi. 99, jo 2009. Është po 2009. Jo 2009, 2009 është i vogël, mos është 99. Po 99. Okej. 1999. Dhe për çfarë doni të dini konkretisht apo në përgjithësi? Po në përgjithësi. Në përgjithësi.
Faleminderit për telefonatën, ju urojtë të na ndiqni për përgjigjen nga astrologja. Çfarë shënje bie praktikisht tani? Është ditë e para të dashit. Okej, okay, jemi tek dashët sot. Si duket pas ka kërkesa të larta. Megjithatë, unë shfrytëzoj të rastin për t'ju informuar në fakt gjithëve ju që na keni shkuar edhe në faqen tonë në Facebook ora 7, pa diskutim që do të merrni në konsiderat edhe mesazhet që ju i keni dërguar. Sigurisht do të merrni një përgjigje për sa i përket parashikimit personal që ju keni kërkuar, por po përpiqemi të jemi korrekt me pjesën e atyre që na kontaktojnë dhe mandej edhe atyre që na shkruajnë. Nëse nuk arrim për efekt kohe, ti përfundojmë të gjitha sot, mos u shqetësoni, të premten. Me kënaqësi, sa të futet pak në një program dhe sa të kemi një diçka më stabil dhe më të konkretizuar me kohën. Megjithatë, për sa i përket çunit, është një çun i ëmbël që ka fjalën shumë të ngrohtë dhe ka fjalën realisht do ta ketë armën e tij më të fortë pavarësisht luhatjeve të moshës dhe janë normale këto dilemat apo pikpyetjet apo edhe shpërthimet apo mos kënaqësitë apo mos respektimi faktorit kohë, në të cilët ka filluar herët në fakt sepse ka të paktën një 2 vjet, do të vazhdojë dhe pak me problematikat deri nga fundi i qershorit, ndërkohë që nisur nga mesi i vjeshtës, eksaktësisht që nga nëntori dhe brenda 2 vjetësh do fillojë të procesi rritjes në kuptimin e bukur dhe të drejtë për drejtë të fjalës. Është një fëmijë që ka 2 armë të forte. Para ka fjalën, ka dhe fytyrën, sepse ka një energji shumë të mirë apo me energjinë e fytyrës duket sikur i hapen lehtësisht dyert, kështu që nëse i shfrytëzon mirë këto 2 armë të forta që i ka dhënë natyra, që i ka dhënë Zoti, jam e sigurt që do t'ja dalin ban mirë shpejt. Nëse jo do presësh ndryshim apo përmirësim të ndjeshëm, mbas rreth 1 vit e gjysmë për të. Shkëlqyeshëm. Mirëpresim telefonatën pasuese. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si quheni? Fation, doja një parashikim, lutem. Është data 11 i pari. Edhe njëherë ju lutem? 11 i pari. 1949. 1949, apo? Ora lindjes është 10:30, 11 para dite, Tiranë. Edhe më interesohet më shumë për çështën e shëndetit. Çështja e shëndetit. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Çfarë shënje bie më? Briçap. Briçap. E çuditshme sot, po kemi shumë dashë dhe briçap që pyesin dhe që lidhen kryesisht me shëndetin. Ç'mund të themi Fationit? Ja, një sekond. Po, do na duhet kohë në fakt për pjesën e logaritjes dhe përdojmë parashikimin personal. Tani, duke qënë që pa e marë shumë këshu me 100% të pjesë që do të them, do të duhet të fillë, në më thënë, duke qënë që tek afër dhe gradve të djelit të ti e shpëtoni, por është duke o larguar, kështu që për shqecimet që njeth, për shqecimet që ka në lidhje me fizikun e vetë, do të duhet të merret seriozisht në momentet që flasim deri në javën e parë të majit. Më pas gjërat do të fillojnë të qartësohen, të lehtësohen dhe të kalojnë në një fazë tjetër. Pra që do të thotë, pjesa e parë e vitit do pak kujdes, sepse ka një vit ngadalë, ka një vit ngarkuar dhe ka një vit që duket sikur koha ndalon ose koha ka një ritëm shumë të ngadalë nga çfarë i pëlqen natyrës së vet, sepse është një natyrë empret, një natyrë inteligjente që ka ato momente të shpërthimit të vet, edhe për pavarësisht inteligjencës dhe pjekurisë moshës, por është një njerëz që kërkon të ketë në kontroll dhe ka një fuqi shumë të madhe si individ, si të karakterit, po edhe të mënyrës si që funksionon. Dhe duke qenë që planetet apo energjia jashme ja ngadalson pak ritmin ndryshe nga natyrën, kjo mund ta bëj pak që të mos jetë shumë komod me vitin, por mos të haroj që në pjesë të rëndësishme të hartës së vet është planeti Fatit dhe është eksaktësisht në planetin në familjen e parë të tij që çfarëdo lloj problematikash me të cilat do të merret nga momenti që flasim deri në ditët e para të majit, planeti Fatit do të jetë aty që t'i japi maksimumin e mundshëm të ndihmës. Shkëlqyeshëm. Kemi dhe një telefonat e cila do t'jetë e fundit për shkak të kohës që kemi në dispozicion në këto momente. Dua ta përshëndes. Alo, mirëmëngjes. Alo, e kemi në linjë, ju lutem regjia më konfirmoni? Alo, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj. Vetëm regjia, ju lutem më ndihmoni pak me ngritjen e zërit sepse nuk e dëgjoj këtu në studio. Më dëgjoni zot? Po, mirëmëngjes. Ju përshëndes nga studio emisionit ora 7. Do ju lutem 07 07 1987.
0707-1987. Ora e lindjes? Për punë, do të them. Edhe njërë? Edhe njërë, do të them? Për punë. Çështje puna. Faleminderit, ju ftoj të na ndiqni për sa i përket parashikimit personal për shenjën tuaj. Edhe për rastin tuaj konkret, pyetjen specifike që realizuat. 7 i 7, konkretisht jemi në shenjën e? Gafore. Gafores. Çështje puna. Pyetje zonja, që kërkon të di një parashikim personal për sa i përket situatës. Atëherë, nisur nga muaj që flasim dhe nisur që nga ditët e fundit, sidomos 24 të janarit deri në fundin e shkurtit, që do të jetë tematika qendrore pjesa e punës së vet, mundësia, probabiliteti që të jetë që të ketë lajme të mira në pjesën e qendrës së shkurtit është shumë e madhe, por sido që të jetë dhe sado që të shumë apo pak ta shfrytëzoj periudhën, ajo që është e sigurt është që çështja profesionale e si vjet nga mesi i shkurtit dhe deri në fundin e tetorit, fillimin e nëntorit, ka pikën më të mirë dhe më të rëndësishme dhe më me fat për sa i përket të gjetjes apo arritjes apo prekjes objektivave në drejtim të profesionit. Pra, kanë ose nisje, ose përmirësim, ose iniciativ, por është shumë e rëndësishme dhe është prioritet. Pra nisë dhe strukturohen hapat e para si vjet dhe vitin që vjen kanë ndërtimin e një baze shumë të qëndrushme dhe shumë të mirë në të asaj çfarë nisë si vjet. Me shumë gjasa për datën e lindjes duket sikur mesi i shkurtit do t'i bëjmë më praktik pavarësisht se mund më të prekshme gjërat e punës pavarësisht se me këtë eklips që ndodh në fakt te gradët e diellit vet, ndoshta është e pret më shpejt, e pret më ose është do tani, domethënë ka një mosdurim ose ka një presion të kohës. Diskutimet mund të jenë këtë muaj, ndërsa nisjet me mbi 90% është në shkurt, por gjithsesi 100% që do rregullohet apo do lumturohet apo do stabilizohet në një forum me punën si vjet. Edhe një herë. Tonacionet e ulta në shtëpi, shumë dashuri gocave të shtëpisë të gjitha moshave dhe shumë dashuri për trupin. Kjo këtë pjesë në çajrave ndoshta e marrin e neglizhojnë, por në fakt është shumë e rëndësishme. Është edhe si proces bërja e çajit dhe të dhënërit të çajit në familje, duket sikur jep përveç mirësisë që na jep në trup, duket sikur është një mënyrë shumë e ngrohtë për të dhënë shumë dashuri tek njerëzit që doni fort. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve të dashur miq që qëndruat në shoqërinë e misionit ora 7 për ditën e sotme në këtë transmetim 3 orë live këtu në ekranin e RTS2. Ju lutem takim nesër ora kanali gjithmonë në njëjtë orë 7 vetëm RTS2.